Da kan trebbe noe kristin sagt. Salopi. Phillips. Meta bin. Booklet. Cherry Phillips. Takiri. The first goal for the league. More Phillips. Joshua Brown, open it water, Jessica Zinni, Marjorie Brown, block on, we got Brad Dennis, and on 10 seconds, Booker, Booker, Phillips, and on Mira Zemi, Kater Mutschlanan, Aizeraj, and on 35 seconds, we're in a fourth minute, and PS support, Phillips, Rally Zone, Venezi, Shane Phillips, Luke Shannon, brojke Mire King. Phillips. Realizon pikët e para në takimin e sotëm. Chad Phillips. Në të tërën e përkundimin e pjesë të support. Hajrizi, par 3 pikën. Asësit e realizon pikë. Trigon Hajrizi në takimin e sotëm. E, ku dështu në shpeti Besrën dhe që do të inkuadronë në takimin në sotë, pasi janë të gënduar. Përshojmë, kësë lagonin, i cili është duke për foli që shumë shpeti dhe të lagonin nga këtë pes. E, inkuadronë dhe mëne realizohë. E, në bolë për Fari Brecën. Filip. Kenis nga gjusën distancë që në Sami Shatavi 3-2 pikë përte. Tentona në tjetër dhe ku